Jam në studio me Arben Çejkun, ish ambasadorin e Republikës Shqipërisë në Shkup. Do flasim për atë që ka ndodhur në Maqedoninë të dielën, po edhe në ditët që kanë vijuar. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Arben, pyetja ime para është kjo, duke qenë se keni ndjekur çfarë ka ndodhur mbas referendumit. Për ty referendumi ishte një gjë, ishte një lajm i bukur apo lajm i keq? Rezultati i referendumit. Unë kam cilësuar disa orë pasi përfundoi referendumi një fitore brenda dështimit, për shkak se në këtë vështrimin e cilësisë së pjesëmarrjes ishte një fitore, duke qenë se ata që morën pjesë votuan mbi 90% pro, kurse ishte një dështim për sa i përket numrit të pjesëmarrjes që duhet të ishte mbi 50%. Me cilësi pjesëmarrje kuptoni faktin që ishte 90% pro. 90% pro, ajo ishte fitoria e orientimit dhe në fakt këtu kap edhe reagimi ndërkombëtarëve dhe edhe i qeverisë po reagimi ndërkombëtarëve që u fokusuan pikërisht tek kjo fitore e votës pro më shumë se sa tek dështimi i pjesëmarrjes së qytetarëve në votim. Dgjoj, nuk kam menduar qysh përpara referendumit që ky referendum në rrethanat historike të Maqedonisë sot, më shumë nga në fillim ishte përpara se të bëj referendumi dhe është edhe sot mbas referendumit, një nga ngjarjet më të rëndësishme të Maqedonisë së Re, kupton? Maqedonisë të këtyre 25 viteve të fundit. Edhe kam menduar që votuesit do shkonin në kutinë e votimit me këtë konsciencë, me këtë vedije, ose votuesit do nxiteshin të shkonin, kupton? Me këtë konsciencë, mirë po e bojkotuan. Pati një statu quo shumë të gjatë, moçi, disa vite, të paktën 10 vjet nga 2008 deri kur u bë kjo marrëveshje e Prespës. Dhe nga marrëveshja e Prespës deri tek referendumi kohë ishte shumë e ngjeshur dhe ndoshta nuk arriti dot të propunojë sa duhej opinioni publik për rëndësinë e marrëveshjes dhe kam përshtypjen që edhe mbivendosja e agjendës ndërkombëtare dhe prezenca ndërkombëtare në Maqedoni krijoi një paqartësi për thelbin e marrëveshjes. Natyrisht që për gjithë të tjerët ishte e qartë që Maqedonia do hapte një kapitull të ri në integrim, por për maqedonët vetë, për ata që ishin pjesë e kontestit me Greqinë, ndoshta nuk arritën dot që të depërtojnë në thelbin e marrëveshjes, i cili duhet nënkuptonte që maqedonasit nuk humbin nga identiteti i tyre dhe nga emri i tyre në marrëveshjen me Greqinë. Dhe ndoshta këtu ishte edhe pjesa që një grup i madh qytetarësh maqedonasë kanë fjalën, nuk morën pjesë në votim. E kanë parë si referendum poshtërues. Pjesa e cila ishte, themi, ka bojkotuar, sepse mund të ketë edhe mungesë interesimi. Normal, në të gjitha referendumet nuk dalin 100% e njerëzve. Unë kam parë se të rëndësishme. Por pjesa kundër, domethënë, nuk doli pikërisht sepse nuk qenë qartë. Menduan që ky është një marrëveshje që qedon identitetin atë që është investuar si maqedonizim, ose si tradit, histori, gjuhë maqedonasi. Pamërësisht se marveqa në fakt e quen Republika Maqedonisë e Veriut dhe maqedonasit ju njifet gjuhë e tyre, gjuhë maqedonasi nga marveqa me Greqinë. Gjithësësi, ndoshta do duhet pak më shumë kohë për të sqaruar këtë njështë, nuk e di. Por referendumi që një përplasje shumë e madhe e brendshme politike, natyrisht nuk i shpëtoi edhe ballafaqimit lindje perëndim. Jo, ne do kthehemi te kjo bisedë që ti e hapëm me të gjithë sapo the, domthonë ballafaqimi lindje perëndim. Nuk di, lidhur me referendumet, unë po jap një opinionin tim personal, nuk di nëse ju keni ndonjë opinion tuaj lidhur me këtë gjë, po pas referendumit të Brexitit, që ndodhi në Britaninë e Madhe, që mori vendim që vetë britanikët janë duke si thua rimenduar. Më vjen fjalë në fjalë anglisht regret, po janë duke provuar keqardhje për vendimin që morën. Domethënë edhe kam përshtypjen që vendime të tilla të rëndësishme nuk u duhen lënë popullit, sepse mbas referendumit ti nuk ke çat bësh tjetër. Domethënë edhe ish vendim që domethënë Ka dy referendume Maqedonia. Referendumi i parë që ishte për shkëputjen nga Jugoslavia, nga ish Jugoslavia, dhe ky referendum që ishte për një marrëveshje. Po ky ishte referendum këshillues, nuk ishte referendum vendimmarrës, pra nuk do merri për bazë vendimi dhe opozita VMRO, DPMNE, e kërkoi këtë referendum.
Dhe za e vra në këtë lloj gratske të themi dhe nga gjithë analistët duket që Zaev nga ndoshta nga vullneti i mirë, por edhe nga bindja që do të ketë mbështetje, e pranoi këtë kërkesë të VMRO-s, edhe për të qenë më i qartë në vendimarrjen e tij brenda parlamentit. Pra pranoi që të shkojë në referendum, por referendumi nuk qe një sukses i madh, por do të qenë një lloj dështimi. Por shtegu juridik mbetet i hapur për zgjidhje. Pra vendimi do të merret përsëri nga parlamenti, edhe nëse do kishte patur sukses. Okay, po, referendumi ka vendosur një lloj steke diku edhe. Ka vendosur një lloj steke të cilën po përpiqen ta interpretojnë, dhe sa më gjatë ta interpretojnë aq më e vështirë do bëhet zgjidhja. Sepse interpretimi natyrisht tashmë do jetë politik, nuk ka më asnjë lloj interpretimi tjetër. Kjo do thotë që sa më parë të gjendet një mekanizëm për ta zgjidhur situatën brenda parlamentit, aq më mirë është, sepse ky referendum do të përcillet në debatin e përditshëm politik si një mbështetje ose si një referendum i partive, i mbështetjes partiake, sepse VMRO po përpiqet ta paraqesë si një referendum partiak, do të thonë që një mbështetje masive për qëndrimin e VMRO-s, ndërkohë që LSDM-ja thotë që ata që morën pjesë ishin masivisht pro. Pra kemi dy fitore që nuk korrespondojnë me njëra tjetrën. Dhe e vetme zgjidhje tashmë shifet parlamenti dhe presioni ndërkombëtar tani do të fokusohet pikërisht tek parlamenti, tek numri i deputetëve. Dhe mund të ndodhë ajo që ka ndodhur në Shqipëri, që të kemi kalim të disa deputetëve për të bërë një majorancë për interesat e vendit. E do edhe ngjarë e bukur, nëse bëhet ky kalim deputetësh? A pikpamje morale, me siguri është shëmtuar, po. Brenda politika jo e dini, është një thes shumë i madhe i përballon edhe këto lloj skenarësh edhe zgjidhje jo të moralshme, por nëse këto janë të dobishme në një plan afat gjatë, natyrisht që do të jetë pranueshme. Sepse ka dhe një krizë të brendshme në VMRO tashmë. Opozita është në një presion dhe presioni ka filluar ta godas largimi i zëvendës sekretarit përgjithshëm të VMRO-s, për shembull, nga radhët e VMRO-s mbas referendumit sot tregon që e çaj motivoi largimin pikisht despotizëm brenda partisë dhe koncepti i tij europianist. A kjo është shenjë që do jetë kalimi deputetëve? Kjo është shenjë që disa deputetë nuk e çuditë të ndahen. Për teleshikuesit më shumë, sepse ju i dini, i keni ndjekur zhvillimet e Maqedonisë. VMRO-ja dikur e Gjorgjevskit ka qenë shumë e madhe. Ndërkohë që VMRO-ja e Gruevskit ishte shumë e vogël, ishte një fraksion shumë i vogël. Dhe në zgjedhjet e vitit 2006 arriti që Gruevski të jetë një parti shumë e madhe dhe ish kryeministi Gjorgjevski të ketë vetëm 5-6 deputet. Nuk përjashtohet mundësia që në emër të një interesi më të madh të Maqedonisë, një grup deputetësh, themi të VMRO-s, të justifikohen për kalimin e tyre në votim, sepse VMRO është edhe një parti antare e Partive Popullore dhe Partitë Popullore, pavarësisht se nuk janë përzier drejt për drejt, mos harrojmë që antarët sa e të rëndësishëm, si që është kancelaria Merkel, e vizituan Maqedoninë, pra një grupi partive populore e do Maqedoninë në NATO, do zgjidhjen, dhe besoj që do t'ja lehtësoj atë kapërcimin parlamentar për të krijuar një majorancë. Gjorben, në qofë se ti do t'ishe një Maqedonas, dhe Maqedonas i mija, që do kishe në zëmër interesin, dhe themi, e Maqedonisë, si do reagojë në referendum? Do të merje kërkesën, si thua është, këtë pyetje që shtrohet në referendum, do të merje si një trillë dhe tek të Greqisë, opton dhe nuk kemi pse të bindemi, dhe kjo na cënon dhe na lëndon identitetin tonë kombëtar, apo do të merje në mënyrë sportive, të thojë, nuk është ndonjë gjë. Vel, interesi Maqedonisë real, në këtë mes, cili do ishte? Duke u përpjekur që t'jem i sinqert në këtë përgjigje dhe duke u përpjekur që t'jem në atë kornizë që ju e bëni pyetjen, në fakt, pyetja është çfar fitoi Maqedonia gjatë këtyre 10 viteve që bëri një betejë në front me Greqinë, ku ndërtoi gjithatë qytet, që tashmë e quajnë në Disneyland, shkupin me gjithatë monumente,
me enciklopedin, me investime etnopolitike, kush ishte suksesit, sa progres pati qytetari Macedonas? Në fakt nuk pati në i progres. Për të mos thënë që pati regres, po them që pati statu quo. Dhe natyrisht që të gjitha zgjidhjet nuk është se janë të fitore të njërës palë, do të jenë fitore të dy palëve. Dhe në këtë rast dihet që Maqedonia do të jepte diçka nga vetvetja, por edhe Greqia do të hiqte dorë nga një pjesë e pretendimeve të saj. Dhe kompromisi nuk ishte i lehtë, nuk është thjesht emri që quhet ose mbiemri Maqedonia e Veriut, si bëhet fjalë për mbiemërzimin e vendit. Por përderisa nuk është cënuar, është ruajtur që greqët e pranojnë gjuhën maqedone, gjuhën slave, identitetin e tyre slav, atëherë kjo nuk ishte një pengesë e madhe. Po di frikën e grekëve e ke kuptuar ndonjëherë? Nga emri Maqedoni? Është frikë arsyeshme? Shiko, ai është një debat shumë i madh që kap disa shtresa dhe në një nga shtresat na përfshin edhe ne, sepse kur thellohemi në histori, atëherë pastaj bëhet çështja pak më e delikuar. Okej, po frika e grekëve është kjo që duke qenë emri Maqedoni dhe një pjesë Maqedonisë është dhe jona, nesër mund ndodhi një gjë që Maqedonia mund ta marrë dhe Maqedoninë tonë. Praktikisht është e pamundur. Shikoj, Maqedonia si shtet është krijuar pas Titos, do të thotë nëpërmjet Titos, edhe nuk ka patur ndonjëherë shteti Maqedonisë apo provinca e Maqedonisë. Do të thotë që është frikë e parashyeshme e grekëve. Ajo është një krijesë pas luftës së dytë botërore dhe grekët kanë Maqedoninë shtrirë në Maqedonisë në pjesën lindore të kësaj Maqedonie që është tani deri në Selanik. Dhe ekziston dhe frika, dhe këto janë çështje që nuk janë zgjidhur pavarësisht se kanë kaluar dekada dhe shekuj nga luftrat ballkanike apo luftrat botërore. Politika e brendshme në Greqi dikton. Ne shohim se çfarë ndodh në Shqipëri. Do thënë edhe në bisedimet që ne kemi me Greqinë apo në marrëdhënien që kemi me Greqinë, çështja e çame, çështja e detit, të gjitha këto janë çështje që interferojnë. Dhe ne nuk mund të shkëputemi. Ky Ballkan është kaq i vogël por që i ka të gjitha këto probleme që duken madhore, por grekët janë fqinj më të mirë për ne apo për maqedonësit? Janë më të lumtur maqedonësit apo ne që kemi fqinj grekët? Shiko, unë nuk kam parë që kanë probleme maqedonët me grekët, do kanë pas qeverit, por marrëdhëniet mes tyre nuk është se kanë qenë problematike. Ka patur më shumë investime greke në Maqedoni se në Shqipëri, për i të së vërtetës, dhe nuk ka patur atë frustrim që kemi patur disa herë neve në kalimet kufitare, ndoshta ne kalojmë më shumë në Greqi, dhe ndoshta maqedonësit kalojnë më pak në Greqi, por gjithsesi në një lloj bilanci, greket janë vend fqinjë që nuk i kemi zgjedhur ne, ashtu si dhe ata nuk na kanë zgjedhur neve, dhe detyra jonë është që ne të kemi një marrëdhënie të mirë me greket, ashtu si që kemi me Maqedonët. Dhe nuk është se ka në... Nuk duhet kemi komplekse në marrëdhënie me fqinjët. Beni, për të kthyer të diskutimin që po bëjmë lidhë me Maqedoninë dhe me referendumin. Mbas referendumit, ne kemi një zaev më të fort apo më të dobët? Kemi një zaev në telin e cirkut, i cili, nëse do ta kapërcej këtë moment, do tjetë shumë i fort. Gjo, për shqiptarë duhet jenë të gëzuar nga një zaev i fort? Nuk besoj që duhet jenë të gëzuar. Duhet jenë të vëmendshëm, por jo të dëshpruar, natyrisht, sepse ato ka pjesën e rëndësishme të pushtetit edhe në parlament, por edhe me referendumin, ata ishin në fakt e vetmja kartë e suksesit për Zaevin, sepse ishte numri i madh i shqiptarëve që doli për të votuar, rreth 50% e tyre. Po, ka votuar rreth 50% e shqiptarëve? Po, dhe është një shifër shumë e lartë në raport me popullsinë dhe angazhimin e tyre, sepse edhe në zgjedhjet që bëhen, në zgjedhjet politike apo zgjedhjet lokale, nuk është se kemi një pjesëmarrje shumë të lartë të qytetarëve. Dhe referendumet në përgjithësi ka një numër të ulët të pjesëmarrjes. Vetëm se u bën apel nga të gjitha anët, nga Prishtina, nga Tirana, votoni nga brenda. Ka qenë një suficit, ndoshta edhe kjo bëri efektin e kundërt. Në paralele me pyetjen që bëhet më përpara, nëse do kishim ne një referendum dhe gjithë minoriteti grek do të ishte pro në mënyrë masive, atëherë ne do thonim për çfarë ka ndodhur, mos ka ndonjë gjë këtu që shkon? Dyshimet ballkanike. Dhe dyshimet ballkanike ekzistojnë, edhe një tek një pjesë e maqedonësve nuk çuditem që të ketë patur edhe një lloj hezitimi për këtë përkraje masive mbar shqiptare për referendumin në Maqedoni.
Ndoshta duhet të kishim pak më shumë kujdes në adresimet e mbështetjes tonë. Duhet të mjaftohej ndoshta me një komunikim formal me leadershipin e shqiptarëve në Maqedoni dhe pa patur një presion pozitiv, themi, mbi gjithë Maqedoninë. Shumica e maqedonësve me zëmër e duan integrimin në Europë, duan NATO-n, e duan perëndimin? Po. Këtë e tregojnë edhe sondazhet që janë bërë. Sepse pyetja kishte një hile brenda, themi, hile pozitive, do të thonë një hile që donte të çonte ujë tek zgjidhja. Si ishte pyetja eksakt? Pyetja ishte kështu, a jeni për integrimin e NATO dhe BE duke pranuar marrëveshjen me Greqinë? Pra, ishte një pyetje që kishte dy pjesë brenda, edhe integrimin euroatlantik, por edhe marrëveshjen me Greqinë. Pra, është një lloj sikur të thuash a do pranoni ju të pini një birë nëse do t'ju japim edhe një gotë verë? Ata që pinë vetëm birë, do pinë vetëm birë, ata që doan verë, vetëm verë. Pra, është pak miks. Edhe në këtë rast, pjesa që ezitoj ishte për çështjen e marrëveshjes, sepse në sondazhet që janë bërë në Maqedoninë për disa vite edhe kohët e fundit, edhe javët e fundit, kanë treguar që në majorancë maqedonasit, shqiptarët po edhe maqedonët kanë qenë për integrim në NATO dhe Bashkimin Evropian. Por në Bashkimin Evropian sigurisht që janë themi mbi 90%, por integrimin në NATO janë këtë 80% që vetë maqedonët. Janë mbi 80%, a? Po, e pranojnë, po. Unë mendoj që kishin dilemën të le themi të nivelit të Serbisë. Jo, është dilema e fortë. Nuk janë, pavarësisht se ka një korridor të presionit vllazëror panslav që vjen nga Rusia në përmjet Serbisë tek Maqedonia, por nuk është se ka ndikuar atë shumë për shkak se pjesa me madhe e Maqedonve ka një lidhje më organike dhe biologike dhe historike me Bulgarët. Dhe një pjesë madhe e qytetarëve Maqedonas kanë marrë pasaporta bulgare, derisa u bë shqetësim në fakt në Bashkimin Evropian. Por nuk janë shumicë. Ta që, si thuash, ndihem bulgar, nuk janë shumic. Nuk janë shumic, po janë të konsideruashim. Do me thënë, është një koridor historie që i lidhë. Gjua, kulture, edhe personajet historike që Gruevski vendosi në sheshin e Shkupit, ishin figura historike, është një lojë si kur të pretendoj, këtë unë themi ne që Hasan Prishtina nuk është Kosovar, nuk është Shqiptar, është paka shumë historia, sa më thellë të zhytesh, aqë më ndelikuar është ndarja me thikë e Bulgarve, Macedonve dhe kështu më radhë. Sepse Serbet janë të vendosër më shumë në rajonin e Kumanovës, ka dhe në Shkup, sigurisht, por pjesa tjetër pjesa Macedonëse ka patur gjithmonë një lidhje organike me Bulgarinë. Për të kthyer edhe pak te Zaevi, e parë nga larg situata politike në Maqedoni, Zaevi duket se një personazh gjenuin kur vjen punët e marrëdhënies e vetë personazhit me pjesën shqiptare. Dhe duket politikani, le të them, më dëshamirës. Është dëshmuar si politikani më pro-europian, për hir të së vërtetës, me një profil shumë bashkëpunues, është i pari kryeminist i Maqedonisë që ka vizituar Kosovën. Ky ishte një hap shumë i rëndësishëm në drejtim të përmirësimit të marrëdhënieve me shqiptarët në rajon, sepse nuk duhet të harrojmë që marrëdhëniet shqiptare në rajon me shtetet shqiptare, me Kosovën, me Shqipërinë ndikojnë, edhe kur ne shohim që ka një marrëdhënie të ngrohtë me Kosovën, kjo reflekton edhe tek pjesa tjetër e shqiptarëve, dhe ai bëri një hap shumë të rëndësishëm në këtë. Bëri mbledhje të përbashkëta me qeverinë e Shqipërisë, nënshkroi një traktat të miqësisë me Bullgarinë, pra bëri disa hapa konkret për të krijuar një ambient miqësor me fqinjet dhe me shqiptarët që janë, nuk janë një shumicë absolute, por janë një shumicë diktuese në të gjitha proceset e Maqedonisë. Imagjinoni Ali Ahmetin për shembull sa çfarë roli të rëndësishëm ka luajtur për stabilitetin e Maqedonisë. Edhe sot që flasim, Zaev edhe Miçkovski, që është i vëmëros, nuk takohen, po mbaj një distancë, ndërkohë që Ali Ahmeti është ai që i takon të dy palët dhe bisedon për të gjetur një zgjidhje. Pra edhe kur ata refuzojnë njëri tjetrin, futet shqiptari Ahmeti dhe përpiqet që të krijojë një konsensus. Në tërsinë e tyre, pra
shqiptarët janë inkurajuar nga hapat që ka bërë Zaev, por natyrisht që e shohin me rezervë stepjen e tij për vendin e zbatim të plotë të ligjit gjuhës shqipe. Duket sikur ky është politikani ballkanik më i llastuar nga Perëndimi. Duket sikur e kanë ky është më pro perëndimorin gjithë Ballkanin. Pas largimit të një kryeministri të shumë të kontestuar, shumë të fuqishëm së brendshmi, por shumë të kontestuar së jashtëm, siç ishte Gruevski, kancelaritë perëndimore kryesisht e lodhura nga një gërç marrëdhënie me kryeministrin Maqedonas, ndjen më të lehtësuar kur bisedoj me një kryeminist i cili deri dje në fakt ka qenë kryetari i komunës së Strumicës, në periferi të Maqedonisë, dhe erdhi në krye të LSDM-së një periudhë tepër të vështirë saj. Dhe fakti që u bë kryeministër në rrethanat të një dështimi dhe një konfrontimi të madh të praarsit të tij tregon që edhe ky vetëm nëse do të ishte i palogjikshëm që të mos shfrytëzonte këtë hapësirë dhe mjedisë që i krijuan në po e ka formim të vetin këtë pro-europianizm apo e ka shu konvenjencë? Kam përshtypjen që së pari është pragmatizëm politik dhe ai e kupton se cila është tashmë rruga e Maqedonisë dhe kush janë aleatët dhe armiqtë e saj, dhe di shumë mirë që nëse do të kishte një çasti tjetër ai nuk do të ishte kryeminist për shumë kohë, do të ishte vetëm për disa muaj. Jo, jemi në fund fare të bisedës, do bën zgjedhje, dhe me siguri do bën zgjedhje. Ndoshta. Nuk është e sigurt. Shiko, interesi politik është që ti bëjnë zgjedhje, sepse LSDM-ja në fakt edhe LSDM-s është të bëjë zgjedhje jashtëzakonshme me qëllim që duke kapur të papërgatitur opozitën të arrijë që të bashkë me shqiptarët të arrijë të kapi 80 deputetë, me të cilët të realizoj dy gjëra: e para të çimentoj pushtetin e vet dhe e dyta të realizoj edhe ndryshimet kushtetuese në Maqedoni. Por faktori ndërkombëtar dhe pjesa e arsyeshme e faktorëve në Maqedoni kërkon tashmë këtë gjë, sepse kjo do të ishte një kosto e madhe për vendin, i cili edhe vitin e ardhshëm do të ketë zgjedhje për presidentin, pra i bie që çdo 6 muaj Maqedonia të ketë zgjedhje. Pra më komode duket zgjidhja brenda parlamentit, pra të kemi një referendum brenda në parlament pas këtij referendumi që patëm jashtë parlamentit. Edhe mendoj un personalisht uroj që të ketë një zgjidhje brenda parlamentare, sepse nëse do ngele gjithmonë referendumit, kjo do krijonte edhe precedentin që edhe për çështje të tjera të ndiqet kjo rrugë, e cila është një rrugë pa krye. Falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit për ftesën. Mirëdhënë, kjo është biseda me Arben Çejkun, ndërsa i ftuar i tretë, në fakt janë dy të ftuar, vijnë nga Skrapari, janë dy mësues që kanë ngritur një shkollë, e kanë ngritur vetë, me duart e veta, duke mbledhur donacione në rrjetet sociale, dhe e kam bërë të mundur këtë gjë. Është një gjë që mua më ka emocionuar dhe si skrapaliq jam.